Zhvillimet e fundit në Kosovë, ku opozita vijon të bllokojë punimet e kuvendit vlerësohen nga kryeministri serb Aleksandar Vučić si rrezik për dialogun mes Prishtinës dhe Beogradit, por Serbia nuk do të tërhiqet nga bisedimet. Komentet Vučić i bëri në hapjen e punimeve të ministerialit të OSBE-s në kryeqytetin serb, ku marrin pjesë shefat e diplomacive nga më shumë se 40 vende dhe sekretari i përgjithshëm i Këshillit të Evropës, Jagland. Ballkani mbetet ende një fuqi baruti, mjafton një konflikt që të shkaktojë një reaksion zinxhir. Jam i shqetësuar për stabilitetin në rajon. Serbia është e qëndrueshme, por kemi disa kriza në Maqedoni, Maltëzi dhe Kosovë. Destabiliteti në Kosovë po rrezikon dialogun, por ne do të jemi pjesë e tij, sepse kjo është e vetmja mënyrë për sigurinë tonë dhe të shqiptarëve në Kosovë. Vučić u fokusua edhe te kriza e migrantëve, për të cilën tha se nevojitet një politikë e përbashkët, ndërsa zgjidhja për problemin e ekstremizmit, sipas tij, do të ishte arsimimi i të rinjve.